Përshëndetje shikues të nderuar, unë jam Kreshni Gashi dhe ju jeni me emisionin Drejtësia në Kosovë. Në emisionin e sotëm do flasim për operacionin e fundit të EULEX-it në tentativën për të arrestuar tashmë ish deputetin Azem Syla. Në fillim, do ju sjellim një përmbledhje të dyshimeve të prokurorisë për grupin e dajës me shok. Do sjellim filmime ekskluzive nga operacioni e EULEX-it, i cili është thrirë në 40 lokacione. Në pjesën tjetër të emisionit, do flasim edhe për pretendimet e familjarëve dhe avokateve të personave të arrestuar gjatë këtij aksioni. Hetimi për grupin e dajës me shok bazohet në dyshimet e prokurorisë se ky grup ka përdorur falsifikime për të titërsuar prona shoqërore në vlerë prej rreth 30 milion euro. Ky hetim kishte filluar para 2 viteve, që në vitin 2014. Prokuroria pretendon se ka gjetur fakte se në Kosovën e pas luftës ka pasur regjistrimet e pronave në bazë të dokumenteve të falsifikuara të rikthimit të pronave të sekuestruara gjatë Jugosllavisë pas luftës së dytë botërore. Shumica e këtyre dokumenteve të falsifikuara janë bërë në emra të qytetarëve serb të Kosovës. Prokurori pretendon se pjesë e grupit që falsifikuan dhe ndryshuan të dhënat kadastrale ishin Azem Syla, Shaban Syla, Faredin Gashi, Shpresim Muka dhe të tjerë. Sipas prokurorisë, rol të veçantë në këtë grup ka luajtur edhe Arton Villa, ish shoferi i Azem Sylës. Gjithmonë sipas prokurorisë, grupi dajës me shok është ndihmuar dhe nga Hajrullah Berisha dhe disa avokat, përfshirë juristin Avni Maxhuni. Përsëri sipas prokurorisë, rol të veçantë në këtë grup kishte edhe Nuhi Uka, ish kryetari i gjykatës komunale të Prishtinës, i cili siguronte që falsifikimet të kalonin qetë dhe pa probleme nëpër procedurat gjyqësore. Detyrën për shpejtësim të procedurave sipas prokurorisë ka pasur edhe Sabedin Haxhiu, si shef i zyrës së kadastrit, duke siguruar dhe aprovuar bartjen e pronësive. Në këto hetime, përpos ish deputetit të PDK-s Azem Syla, janë përfshirë edhe 52 persona të tjerë. Në radhat e tyre, ka edhe njerëz të dënuar dhe akuzuar me parë jo vetëm për dallavere të tjera me prona, por edhe për vrasje. Sipas të dhënave gjyqësore, se paku 7 persona nga ky grup kanë presedent penal. Për shembull, i dyshuari Shpresim Muka është duke vuajtur dënimin me 15 vite burgim. I dyshuari Faredin Gashi është i dënuar me 14 vite burgim. Shaban Syla me 8 vite. Nuhi Uka është në proces të gjykimit, i shpallur fajtor në shkallë të parë. Arton Villa është po ashtu në proces gjyqësor për çështje pronash. Ne kemi siguruar deklaratat e avokatëve të arrestuarve, ndërsa për shkak të pamundësive për të kontaktuar në burg, nuk kemi arritur të kontaktojmë me Shaban Sylën dhe Faredin Gashin. Për Azem Sylën, sonte flet avokati i tij, ndërsa për Shpresim Mukën ka folur gruaja e tij Mërvetja. Këto deklarata do mund të ndiqni më njëherë pas xhirimeve të aksionit të policisë. Xhirimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e EULEX-it në Kosovë. Personat e paraqitur në këto pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Është ora 3:30 e mesnatës dhe jemi në dhomën ku mbohen takimet e zyrtarëve të EULEX-it. Pas pak çastës pritet që në këtë dhomë të fillojë një takim ku ka mu prezantu plani për aksionin i cili ka mu zhvillu gjatë ditës së sotme. Në minutat në vijim, dhoma e planifikimit nis të mbushur me policë të EULEX-it, policë të Kosovës dhe staf tjetër mbështetës. Hetues nga drejtoria e krimit të organizuar janë thirrur për të qenë pjesë e këtij operacioni. Në parim, pjesa më e madhe e tyre nuk e din se cili është saku i Bastisjeve. Urdhrat e gjykatës ende nuk janë shpërndarë. Në ndërkohë, në obor fillojnë të vinë mjetët të blinduara të EULEX-it dhe furgon të njësive speciale të policisë. Alan Edwards, shefi i hetimeve në EULEX, e shpjegon planin. Today we're going to carry out an organised crime investigation, a full operation with Kosovo police. This investigation relates to multi-million euro fraud. There is corruption within certain agencies, within certain municipalities, and there is people taking bribes and there are people who are forging documents. This is how they will do it. All right, and this has taken place over a long period of time. So the investigation that we're doing will relate to land going back a number of years. Well, when did you start this investigation? Well, this investigation we had intelligence on a number of years ago, but it was commenced just under 2 years ago. And so this is the culmination of all that work
where we will carry out an arrest and search phase. What are you planning to do today? What is you are planning to arrest somebody or to take some evidence? Yeah, today we've organised an operation so that we can arrest certain individuals and search a number of locations so that we can get evidence in relation to this offence. We have 7 arrest warrants today and we hope to successfully carry out all of them. There may be problems, obviously. People might not be at home or whatever, but our intention is to serve 7 arrest warrants. These people that you are planning to arrest today, are they known in public, or they politicians, or? There'll be a number of people to be arrested today, and some of them may be well known. Today we will be going to 42 locations. Are they whole houses or? It's a mix actually. We've got houses, we've got offices, we're even going to the prisons. How to the prisons? Well, because some of the people that we need to speak to are within the prisons. We will need to search for evidence because the investigation carries on over a number of years, and some of them might have been arrested previously for offences. It doesn't mean that they are excluded from being investigated now for this offence. How many visits in the prisons are you planning to do? At the moment 2. Përgatitjet vazhdojnë dhe në orën 4:30 njëri nga zyrtarët e EULEX-it I sjell zarfet në të cilat ndodhen detajet dhe urdhëresat për Bastisje. 350 pjesëtarë të policisë së Kosovës dhe të EULEX-it janë duke pritur këto urdhra. A3, A4, 13, 46. Ta shtuara 4:35 e mëngjesit edhe gjitha ekipet I kanë marrë dhe I kanë në zarfe urdhënesat e gjykatës për me I kryt 15 bastisje të cilat kanë me fillu prej orës 6 të mëngjesit. Prej këtu, masi policët I lexojnë urdhënesat e gjykatës, kanë me vazhduar makinat e tyre edhe kanë me unis me njësisë speciale, përfshi njësinë speciale të EULEX-it edhe njësisë speciale të policisë të Kosovës. Okay, so the people that they got their package, they can start to move to the vehicle, please. Shikues të nderuar, ora është 5:23 minuta dhe jemi në drejtim të shtëpisë së ish komandantit të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s, zotëri Azam Syla. Qëllimi I kësaj bastisje, sipas asaj çfarë kemi marrë vesh deri tash, është tjetërsimi I pronave shoqërore që kanë ndodhur në rrethin e Veternikut. Dyshohet për një keqpërdorim rreth të pronave dhe tjetërsim të pronave të cilat kapin një vlerë prej rreth 30 milion eurove. Ekipet tona tjera kanë shkuar në pjesë të tjera të Kosovës ku janë duke u zhvilluar edhe operacione të tjera. EULEX and Kosovo police, and so we are going to execute the arrest of the target A2. Toen Mike. So right now we are on an operation with EULEX operation with KP, with the local Kosovo police. So we are in Pristina, Kosovo, and we are going to an address in Pristina for arrest operation and then a search operation in that place. So we should find over there the guy, arrest him with the assist of Kosovo police. So they will enter first from the SWAT team of Kosovo, ROSO team. So when we arrest the guy, we're gonna start the search, we're gonna follow all the procedure, and then we're gonna bring him to the court.
telefoniet unë së në presmo. Vazhdo. Vazhdo. Mëshirë, emrin. A zëm sylle për në duhet, është? Ja, Po është? s'është sa orë. Kur s'pes që sa të orë? Gjatë bastisjes në shtëpinë e tij në Kishnarek të Drenasit, hetuesit e policisë së Kosovës dhe EULEX-it e kuptojnë se Azem Syla nuk ndodhet në shtëpi. Njëri nga hetuesit e policisë së Kosovës flet me Azem Sylën përmes telefonit të djalit të tij. Nuk ka kurfar dëshmie se kush në të vërtet ishte në anën tjetër të telefonit. Mirëmëngjes, Jovash. E nërë të shok të mëgjeset. Po merë më telefon? Alo. Apo bisedoj me zotëria Azem Sylën. Unë jam hetues jem për policisë të Kosovës. Kem një urdhëres me kontrollu shtëpinë tonë, ku gjendesh ti në për moment? Halo, ku gjendesh? A mundesh me ardh te shtëpia këtu? Ku? Në Dors? Duhet me ardh Azem. Pa po vjen sot. Urna. Fol. Na kem një urdhëres për gjykatës. Atë urdhëres na duhet me implementuar. Apo kupton? Po kur vjen ti? Se Në këtë bisedë telefonike besohet se Azem Syla u lajmërua që të paraqitet dhe t'i bindet urdhrit të gjykatës. Në prezencë të dëshmitarëve, policia vazhdon me bastisjet e shtëpisë së Azem Sylës. dëshmitar. Po. Në tani po filloj. Po. Me kontrollu shtëpinë. Detyra ju është me mbikëqyrë punën e policisë. Çdo dhomë që të hyni, keni me konë ju prezent. Apo kupton? Po. Okej. Atëre po fillojmë kroma. Përfundimisht, pas 2 orësh bastisje hetuesit largohen nga shtëpia e Azem Sylës, duke lënë pas njoftimin se ai duhet të paraqitet në polici. Në të njëjtën kohë, vazhdojnë edhe bastisjet e tjera. Këto janë pamjet e arrestimit të ish shoferit të Azem Sylës. Artuni? Stret. Sono përsiti. Përsiti? Veç kujdesi kam brënë që më të lutë. A po shmë bërë nejtë me ty? Veç me thëmijë. Veç me thëmijë, ku i ki thëmijë? Në dhomë. Ti momentit je arrestuar. Po, për? Arsye ti kanë dhënë EULEX-in, na nuk i dim çka që. Drita kiç, no? Jo, që të rënova një. Që do? Po. Sa ti li vreç të shtë Po, po, di. It's okay? It's okay. Perfect. Okay. We can go. Hajde. Yes, to Po. Wow.
in general, just to mention some rights in general, okay? About assistance, lawyer and so on and so on. Arsye. Ju keni drejt, domethënë, të informohen lidhur me arsyeën për arrestimin e gjuhën tuaj. Ju keni drejt, domethënë, të mos thoni asgjë, të mos përgjigjeni asnjë pyetje, përveç të jepni informata lidhur me identitetin tuaj. Në rast që keni nevojë për përkthyes, për përkthyes, domethënë në gjuhën tuaj, keni drejt për avokat mbrojtës. Nëse nuk keni mundësi domethënë të paguani me avokat, shteti do t'ja. Domethënë arsyeja është me 30 prill 2014, Prokuria Speciale e Republikës së Kosovës ka lëshuar akt vendim fillim të hetime kundër 12 pandevrëve, ku njëri prej tyre jeni ju. I arrestuari Arton Villa shoqërohet në bazën e EULEX-it, përderisa në anën tjetër të Prishtinës vazhdojnë Bastisjet. Në lagjen Tastigje, Bastisjet Avni Maxhuni. Policia! A ki dokumentacion për lanë që ti ka konfiskuar nga në shumë e vërtetin? Yes, you have a list of documents that they confiscated. Që me mujtë me bo një krasim, a është nga njona për tyre që të... It's okay just to check. Mirë, po do të me vazhdu një për një. Okay. Here, no charge. The police. From the last year. Që ka që shme spjegon së të Kollek du nere se na? We morë dhe vetë, s'ka pas problem me morë. Can you tell us how was the operation in Germany? Today, on the 27th of April 2016, a search and arrest operation took place in an ongoing SPRK criminal investigation, executing orders made by the pre-trial judge of the Basic Court of Pristina, which were made on the 26th of April. The operation was performed jointly between EULEX police and Kosovo police. Approximately 350 police officers searched around 42 locations associated with 40 suspects. In the ongoing criminal investigation, 6 individuals have been arrested during the operation, and they will appear before the Basic Court of Pristina later today. Now, that investigation relates to a large-scale organised criminal group active from 2006 up until now, composed of both Kosovo and Serbian citizens operating together. Members of the organised criminal group cooperated together, each with their own specific role, to deprive Kosovo of socially owned properties worth an estimated €30 million, through criminal activities including the falsification of official documents and paying bribes to public officials. The injured parties are the budget of Kosovo and Kosovo Serb families whose entitlement to land parcels was misused by the organised criminal group. A substantial portion of the land parcels involved were temporarily sequestrated upon the order of the pre-trial judge of the Basic Court of Pristina on the 26th of April 2016. This process is intended to restore the land to its legitimate public ownership
in the first instance. The case involves the criminal offences of organised crime, money laundering, abuse of official position, falsifying official documents, and receiving bribes. Orders for arrest as regards some defendants were not executed, since these defendants are fugitive or are abroad. Mr. Azam Sula, a member of the Kosovo Assembly, is a person of interest in this investigation. Despite consistent efforts by Kosovo police over the last 10 days to locate him, he could not be found and is considered to have fled the administration of justice. Therefore, we would like him to come forward at this time so that we can deal with this matter expeditiously. You finished the operation. Did you find evidence that you were looking for? We found some evidence. We're going to work through this now. We've only just got back in. We were looking at evidence or land documents and things related to the fraudulent activity around stealing the land from these people. So what we're doing now is we're going to go through the exhibits that we've seized, and see if there's anything there in relation to the crime. If it is, it's evidence that will go forward. There's a mixture of people who have been arrested. And what we can say at this time is that these people, the ones that we've arrested, are linked together through association, whether through work or some other association that's allowed them the opportunity to falsify records and steal land. How do they steal the land from the people? As I've said previously, the land is supposed to have gone back to people in land packets, and what's happened is that a criminal group has worked together, and the criminal group are made up of both Kosovo Albanian and Serbian people, because it's needed for this, and they have manipulated the legal system, changed documents, and by doing that, stolen land. And so they've stolen the land and the money with that land has been taken basically from the budget of Kosovo and also from the families who should have had the land. You mentioned that Azam Sula is a part of this investigation. Is he the head of this group? As I said, there are roles for everyone within the organisation. Now, a number of people, we just searched premises because they will have received land. A small number of people we have had to arrest because we believe that they facilitated the land being stolen. One of those people is Azam Sula. Now, certain of those people will be higher in the organisation than others. Was the plan today to arrest Azam Sula? There was an arrest order made today for Azam Sula. But you didn't find him to his house? No. We went to the address and we were told that he was not there. In fact, we were told he was in Albania. Who told that? We were told that at the premises. So what we're doing is we're asking Mr. Sula if he can come forward so we can deal with this matter expeditiously. Do you believe that he is in Albania? Or do you have information where he is at the moment? If we had information where he is at the moment, we'd be in that location at the moment. Can you explain more than how does this organized group function? There'll be a mixture of people, obviously, that can have access to the documents required. So there might be judges, there might be lawyers, there'll be people in there who can access the land, or there will be people who can, let's say, be a front for buying land. Okay? So that it hides the actual people who are getting the land in the first place or where the money is going. So there are going to be various roles within that. It's always necessary to have people who have access to the documents. And those documents, the difficulty of the investigation obviously is that some documents are here in Kosovo and some are in Serbia. But we've been working both here and in Serbia to carry out this investigation. Do you believe that you have enough evidence to prove that Mr. Azam Sula committed a crime? We believe we have enough evidence at the moment for the courts to listen to what we have and for them to make a decision whether we have enough evidence or not. Was it difficult for you to do this investigation because Mr. Sula is
someone as an influenced person. It's always difficult to carry out an investigation when somebody is very, very high profile or well known. But it has not affected that investigation at this stage. And again, I'm sure that Mr. Sula will come forward very soon and we can carry on with the investigation properly. I tërë operacioni I Bastisjeve përfundon rreth mesditës së datës 27 prill 2016. Bilancet tregojnë se 6 nga 7 të kërkuarit tashmë janë prangosur. EULEX-i pret dorëzimin e Azem Sylës. Në ndërkohë, Azem Syla ka autorizuar avokatin ton Gashi për ta përfaqësuar. Ai po ashtu ka dhënë dorëheqje nga pozita e tij si deputet për t'i hapur rrugë veprimeve të drejtësisë. Unë dje kam marrë vesh që është Bastis shtëpia e tij, do të thotë nga familjarët e tij, pasi që kam marrë autorizimin me shkrim, unë kam kontaktuar me telefon me zotin Azem Syla dhe ai ka premtuar që sa më shpejt që është e mundshme do të vijë në Kosovë që të përballet me këto akuza që I bën prokurori kundër tij dhe ka deklaruar se është në një pushim të planifikuar shumë më herët. Sigurisht që aludohet dhe dihet sipas tij që është jashtë shtetit, mirë po unë as që kam institut ta di se ku është, por e kam këshilluar që për të mos u konsideruar se është në ikje nga drejtësia që sa më shpejt që është e mundshme të vijë dhe të përballet dhe me këto akuza të jap shpjegimet e tij, meqense se unë disa herë përmendi avokati më I mirë I Azem Sylës është vetë Azem Syla, sepse ne nuk kemi dosje të tij, do të thotë se kemi marrë prej prokurorit. Momentin që ai do të vjet, do të kemi më tepër informata se çfarë kemi të bëjmë me këtë aferë rreth tokave, të cilat janë në rrethinën e Prishtinës dhe të cilat sipas prokurorit në mënyrë kriminale janë privatizuar nga prona shoqërore në pronë private. Ankesa për aksionin e EULEX-it ka dhe myrvete Uka, gruaja e Shpresimukës. Ajo pretendon se gjatë tërë kohës familja është duke u intimiduar nga aksionet e vazhdueshme të policisë dhe prokurorisë. Ishte e papritur për neve, sepse ka filluar në vitin 2010 të kemi bastisje të tilla, kemi qenë shqetësuar vazhdimisht, mirë po që 4 vite shpresimi nuk është në shve dhe kujtoja se spaku ato bastisjet në shve shqetësimet e fëmijëve kishin përfunduar. Unë kërkova urdhrin e gjykatës për çfarë arsye bastisjet. Në fillimisht u bëna pyetjen a e dini shtëpia e kujt ishte, se vërtet ishte për befasi. Për çfarë arsye mundet me ardhe EULEX-i tani kur shpresimi është në burg. Edhe ka 4 vite, në 10 orë bën 4 vite që ai veç ka dalë prej shtëpisë, nuk ka qenë këtu. Thash e dini shtëpia e kujt, se mendova mos është far gabimi apo si është, thanë, është e Shpresimukës. Thash po. Edhe më thanë se dyshohet për falsifikim dokumentesh. Ne sot lexuam në kallëz.com që policia është në kërkim të Azem Sylës. Ka lidhje bastisja në shtëpinë e juaj sot me këtë? Asnjë informacion rreth kësaj nuk kam. Në bazë të asaj që dëgjova në fund që tha nuk ka të bëjë me shpresimin, avokatit I thanë nuk ka të bëjë drejt për drejt me shpresimin, po ka të bëjë me një rast tjetër me bastisje që po ndodhen dhe madje jam shefën urdhën, I thanë avokatit nuk e drejt me pa çka po ndodh dikon tjetër, ti avokati vetëm I Shpresimukës, mbase kësaj unë kuptova që po ndodhen edhe bastisje tjera. 24 orë pas këtij aksioni, 6 prej të arrestuarve me vendim të gjykatës u është caktuar masa e paraburgimit prej 30 ditësh. Avokatet e tyre, përpas se pretendojnë pafajësinë, thonë se do ankohen në gjykatën e apelit. Provat që I kanë në dispozicion janë, domethënë, përgjime të ndryshme telefonike, prova materiale që kanë mundur të sigurojnë, po ne ende nuk kemi pasur se në këtë fazë të procedurës është shumë herët të kemi në dorë ato prova dhe të shqyrtojmë. Por ajo që kemi diskutu ka qenë vetëm çështja e asaj sa duhet të mbahen këta në paraburgim, a duhet të caktohet masa e paraburgimit apo jo. A ju ka caktu? Tani sapo e kemi marrë vendimin edhe përshohim që gjyqtarja e procedurës paraprake e ka aprovu kërkesën e prokurorit dhe ju është caktu masa e paraburgimit prej 30 ditësh, domethënë deri me 27 maj. Qysh është deklaru ky klienti ju? Ke bisedu me ta? Po. Kam bisedu me Artonin ndjehet I pafajshëm edhe është I interesuar që të zbardhet drejtësia në këtë rast dhe është I interesuar që të bashkëpunojë me organet e drejtësisë dhe ta çojë deri në fund këtë çështje dhe të pastrohet emri I tij të delikat. Çka ka punu kjo që është bë pjesë e këtij grupi? Ky është konsideruar se është pjesë e grupit kriminal për arsye se ka qenë shofer I Azem Sylës. Është deklaruar se nuk është fajtor, nuk e ndin vetën fajtor. E pse është pjesë e këtij grupi?
pjesë e këtij grupi, unë mendoj se ka hyrë gabimisht, me qenë se ky është pronari në Agjencionin për Patundshmëri dhe vepron në kuadër të autorizimeve që jep ligji për këto agjencione. Pra ky ka kryer transaksione për klientët që i kanë ardhur në zyrë. Ka blerë një pronë me një çmim të caktuar, mirë po mas 2 vjetë ka hyrë, domethënë është rrit vlera e patundshmërive dhe e ka shtyt për një çmim shumë më të lartë. A keni me bë ankesë? Patjetër. Afati ankesë është vetëm 24 orë. Patjetër se duhet të mbojë të drejtat të mbrojtërit. I mbrojtërim ka qenë një blers me mirëbesim në këtë rast dhe konsideroj se nuk ka bërë asnjë vepër penale. Çka po i bën kjo? Se ka bler pronën në mënyrë të ligjshme. Po, a është e vërtet që e ka bler me shifra që është ulta? Po, aq ka vlet edhe vlera e shitjes në atë moment. Kundërshtime për pretendimet e prokurorisë ka dhënë edhe avokati Haxhi Millaku, mbrojtës i Ilas Sylës. Millaku i ka thënë Kallxo.com se kanë kundërshtuar kërkesën e prokurorisë me arsye se klienti i tij nuk ka të bëjë me veprën penale për të cilën dyshohet. Millaku ka kërkuar që klienti i tij të mbrohet në liri. Prokurori ka kërkuar caktimin e masës paraburgimit, nuk ka ofruar ndonjë provë konkrete, janë këtë provat hipotetike të cilat nuk kanë mbështetje në dispozitat ligjore. Ne fuqishëm e kemi kundërshtuar një propozim të prokurorit për caktim të masës paraburgimit. Kemi pas argumentet forta, posaçërisht për të mbrojturin tim Sabitin Haxhiun, kam paraqitur prakte dhe rrethana të cilat fare nuk përkojnë as me veprat penale për cilat dyshohet as me personalitetin e tij. Ne kundërshtuam atë kërkesë sepse është krejtësisht e pabazuar për faktin se nuk plotësohen kushtet të cilat kërkohen me dispozitet e kodit procedurës penale për caktimin e paraburgimit. Nëse prokurori ka ndonjë dyshim se zoti u ka kryer ato vepra penale, ato mund të sqarohen gjatë fazës hetimit dhe gjatë shqyrtimit gjyqësor, dhe ne kërkojmë që kërkesa të refuzohet dhe zoti u ka të lejohet të mbrohet në liri. Shikues të nderuar, Azem Syla është dorëzuar sot në pikën kufitare të Vërmicës dhe për momentin ai është sjellë në stacionin policor Qendra. Nga këto, pritet që Syla të dërgohet në gjykatën themelore të Prishtinës, ku është parapar të mbahet një seancë statusore për caktimin ose jo të masës së paraburgimit ndaj tij. Ashtu si që ka deklaruar zoti Azem Syla, i fillimisht ka dhënë ndërheqjen nga posti i deputetit të Kosovës, atë besoj që e dini që ka bërë dje, dhe pas këtyre procedurave që ai ka konsideruar morale, ka treguar, ka thënë respektivisht se do të vijë dhe të ballafaqohet me pretendimet e prokurorit e EULEX-it. Ai së do shtyr Kosovë, ka qenë aranxhuar pritja e tij në kufin në mes të Shqipërisë dhe Kosovës, që do të thotë është vërtetuar se ka qenë në Shqipëri në një pushim të planifikuar para se shtëpia e tij të Bastisej. Me rastin e Bastisjes së shtëpisë së tij, normal që nga familjarët ka marrë vesh se është në hetime, për shkak se EULEX-i ka lënë disa dokumente për Bastisje dhe një vendim për zhvillimin e hetimeve. Ai është ardhur me policinë e Kosovës, pastaj këtu ka ardhur në stacionin e policor këtu në qendër policia e EULEX-it, me qenë se ata e kanë rastin, dhe tani për tani zoti Azem Syla gjendet në qendrën e paraburgimit, ndërsa në ora 14 do të dërgohet tek gjyqtari i procedurës paraprakës, sipas kërkesës së prokurorit të EULEX-it. Prokurori i EULEX-it ka kërkuar për 8 dhe për 9 persona tjerë caktimin e paraburgimit. Shikues të nderuar, ishte kjo e tëra për sa i përket ngjarjeve të cilat u zhvilluan rreth grupit të Azem Sylës. Ne do vazhdojmë t'ju mbajmë të informuar për këtë rast. Ne kaq kishim për sonte. Ju mund të na shkruani në Kallxo.com. Unë tani po e lë me rubrikën Policia dhe deri të pranën e ardhshme, nga unë Kreshni Gashi, mos e shkeni ligjit. Xhirimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës.
Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Nga baza kemi marrë një informat se prekun e diellit është një vetor dëshëm, ku në ta janë disa persona. Direzën e veturës. Ato që zhujtë Timrami e kore ka gjuhë. Skoli, ka shkë. Ama dhe të në edhe ti, edhe qaj për ma. Në del për kjerë, të në dirë. Ti shka tjetë? Që të sene, ti në shka palisë me të një dhe kamë të të. Që kja thik? jam var apo. Ja, ju të tëra, jo, çajo që qita mi kërke, jam ja që ke më bëj jam, ja? Që jam, ja. Që të kidos. Në vja të të tjerë, jeni në gërë, hajtë një fara neve në sëtë. Që në sëtë? Qandra. Qarë boza, bashkë me këta personat, jem drejtim stacionit, kanë dëgjësan dhe dëshimta, edhe jem drejtim stacionit dhe planohet.